Dialogu Kosovë-Serbi nuk është i drejtë, është i pabalancuar dhe i anshëm, kështu po vlerëson profesori dhe analisti politik Binak Maxharaj, i cili shpreh se këtë e ka thënë dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ai thotë se kjo që po ndodh me dialogun është i pasojë dy fytyrësisë ndërkombëtarve, duke përdorur politik të dyfish në dialog në stilin ledatoj Serbin. Edhe pse ajo është fajtore për çdo gjë që po ndodh në veri tash e 3 dekada dhe shkel Kosovën, e cila po mundohet të zbatojë kushtetutën dhe ligjet e veta në veri. Kjo është e qartë kur dihet se shtetet perëndimore kanë krijuar gabimisht qëllimshëm një perceptim se Kosova është problemi kryesor i rrëmujave në veri. Një qasje e tillë ndërkombëtarve ka munguar ndaj Serbisë. Ajo nuk dënohet, as qortohet kur ajo i përdor serbët e veriut si veglapune, siç është rasti i largimit të serbëve me urdhrin e Vučić nga të gjitha institucionet e Kosovës në veri, me qëllim që pastaj ti bojkotojnë zgjedhjet për të krijuar situatë tensionuese në veri, siç edhe ndodhi, të cilët Kurti ja lan arushën në dorë, thot Maxharaj.